Kuadri ligjor për energjinë e rinovueshme në Shqipëri ka përplasur kryeministrin Sali Berisha me numrin 2 të korporatës ndërkombëtare IFC, Lars Thunel, në konferencën e organizuar për këtë temë. Për kryeministrin Berisha, politikat e qeverisë i favorizojnë investitorët e huaj në Shqipëri për sa i takon sektorit energjetik. Qeveria mbetet e vendosur të bëjë gjithçka të përparësoj këtë sektor, të shndroj këtë sektor, të mbaj, se dhe sot është, pavarësisht se nuk plotëson nevojat, por sot ne jemi në mbi 98% e energjisë, është ujore, të mbaj këtë sektor si sektor me pesh kryesore. Ne jemi të vendosur të adaptojmë sistemin ligjor më të mirë për blerjen e energjisë së rinovueshme, të japim garancit më të mëdha, të mundshme, biznesit dhe investimeve. Por Lars Thunel tha se në Shqipëri momentalisht shfrytëzohet më pak se 35% e potencialit energjetik të vendit. Thunel theksoi se për të zhvilluar këtë sektor është e domosdoshme harmonizimi i kuadrit ligjor i Shqipërisë me ato të vendeve perëndimore. Reliable and sustainable energy is necessary for healthy economic growth. Vetëm 35% e potencialit energjetik është funksionale në Shqipëri. Për këtë situatë është e domosdoshme një kuadër ligjor që favorizon investimin në këtë sektor. Për këtë duhet kuadër ligjor favorizues, instrumente ligjor më lehtësues për investitorët e huaj, si dhe harmonizimi i kuadrit ligjor të Shqipërisë me atë të Bashkimit Evropian. Kryeministri ka bërë thirrje për shtimin e investimeve në sektorin e energjisë në Shqipëri, pasi sipas tij ky sektor e bën vendin një superfuqi energjetike në rajon.